Shën Siluan Athoniti. Mbi të qenurit kujdestar i manastirit. Shumë murgj thonë se një kujdestar manastiri nuk ka kohë të lutet dhe nuk mund të arruaj qetësi në shpirtin e ti, me qënë se tër ditën ai duhet të jetë në kontakt me njerëzit. Por unë po ju them se nëse ai do t'i doj njerëzit dhe do t'i thot vetes kur mendon për punëtorët e ti, Zoti e do krijimin e ti, Zoti do t'i jap ati lutjen e pandërprerë, sepse te Zoti të gjitha gjërat janë të mundura. Një kujdestar manastiri duhet i dojë dhe të ketë dëmshuri për punëtorët e ti dhe të lutet për ata kështu. O Zot, lumturo shpirtrat e hidhëruar të këtyre njerëzve të mirë, dërgo mbi ta shpirtin tënd ngushëllimtarin e shenjtë, dhe atëherë shpirti i ti do të jetojë në një shkret të tirë të qetë, dhe Zoti do t'i japë ati dëmshuri dhe lotë në lutjen e ti, dhe ai do të jetë ndjeshëm për hirin e shpirtit të shenjtë brenda ti, dhe shpirti i ti do të jetë qartësisht i vetëdijshëm për ndihmën e Perëndisë. Një herë në manastirin ton, kujdestari donte të dërgonte një nga punëtorët jashtë për një porosi, por ai shkreti, i cili nuk kishte përvojë, nuk donte të shkonte. Kujdestari i tha që të shkonte dhe e kapi një tërbim i madh para të gjithëve, ishin rreth 40 vetë dhe e shau shumë kujdestarin. Por ky i fundit pati dëmshuri për punëtorin, dhe i dha ati çaj dhe sheqer dhe i tha, gjithmonë më flit kështu. Dhe punëtori për një herë u turpërua për çfarë kishte bërë, u skuq dhe qysh prej atëherë, asnjëri nuk ishte më i butë dhe më i ëmbël se ai. Kështu pra, është mirë të jetosh në dashuri. Atëherë Zoti do të na ndihmojë me hirin e tij dhe do të na japë dhuratën e lutjes së zjarrt për njerëzimin. Por kur një kujdestar është në vrik, ai do të dëmtojë shpirtin e tij dhe do të shqetësoj të tjerët me zemërimin e ti. Një përvojë e gjatë ka treguar si një kujdestar duhet i doj njerëzit, ashtu si çdo një nënë fëmijit e saj, dhe nëse ndonjëri është i pabindur, ai duhet i lutet Zotit me gjithë shpirt për atë. O Zot, ndriçoje e shërbëtorin tënd, ti e do atë, dhe atëherë nga lutja e ti do të përfitoj ai për të cilin po lutet, si edhe vetë kujdestari do të mësoj, se sa mirë është të lutet për punëtorët e ti. Gjithse cili do t'a dojë një kujdestar të mirë, sepse njerëzit duan që të trajtohen mirë. Përvoja ka treguar se ne nuk duhet të mendojmë keq për asnjërin, sepse nëse ne mendojmë keq, hiri i shpirtit të shenjtë do t'a braktisë shpirtin, ndërsa nëse ne i duam njerëzit, Zoti do të na japë dhuratën e lutjes në një mënyrë të tillë, sa që edhe në mes të turmës, shpirti do të jetë në gjendje ta ngrejë vazhdimisht zërin drejt Perëndisë. Në lidhje me bindjen. Të rrallë janë ata që njohin misterin e bindjes. Njeriu i bindur është i madh në sytë e Perëndisë. Ai ecën në hapat e Krishtit, i cili në veten e tij na dha modelin e bindjes. Zoti e do shpirtin e bindur dhe i jep atij paqen e tij. Dhe atëherë, gjithçka është e mirë dhe shpirti ndjen dashuri për të gjithë njerëzit. Njeriu i bindur e ka vënë të gjithë besimin e tij në Perëndin, prandaj shpirti i tij banon vazhdimisht në Perëndin dhe Zoti i jep atij hirin e tij. Dhe ky hir e mëson atë në çdo gjë të mirë dhe i jep atij fuqinë për të qëndruar në mirësinë. Ai e shikon të keqen, por nuk e ofron shpirtin e ti tek ajo, sepse hiri i shpirtit të shenjtë është me atë, i cili e ruan atë prej çdo mëkati, dhe ai është në paqe dhe i lutet Perëndisë i çliruar. Shpirti i bindur është i dashuri i shpirtit të shenjtë,
dhe shpejt e një Zotin dhe merr dhuratën e lutjes së zemrës. Njeriu i bindur e ka dorëzuar veten e tij te vullneti i Perëndisë. Prandaj atij i janë dhënë dhurata e lirisë dhe të prehjes në Perëndinë. Dhe ai lutet me mendje të pangatruar, por krenari dhe i pabinduri nuk mund të luten me një mendje, sado që ashpër të mund të jetojnë. Ata nuk njohin as mënyrën e veprimit të hirit, as nëse Zoti i ka falur atyre mëkatet e tyre. Por, njeriu i bindur është i ndërgjegjshëm pa dyshimin më të vogël, se mëkatet e tij janë falur, sepse ai ndjen praninë e Shpirtit të Shenjtë në shpirtin e tij. Shpirti i bindjes është i nevojshëm jo vetëm tek murgjit, por gjithashtu për çdo njeri tjetër. Madje edhe Zoti ishte i bindur. Njeriu krenar dhe ata që ecin sipas ligjit të mendjes së tyre e pengojnë banimin e hirit dhe prandaj kurrë nuk do të njohin paqen në shpirt. Dhe ndërsa hiri i Shpirtit të Shenjtë hyn me lehtësi në shpirtin e të bindurit, duke sjell gëzim dhe qetësi. Të gjithë njerëzit kërkojnë prehje dhe gëzim, por shumë pak e din se ku mund ta gjejnë këtë gëzim dhe prehje, ose çfarë kërkohet për t'i arritur ato. Është një murg, të cilin e kam parë për 35 vjet. Shpirti i tij është gjithmonë i gëzuar dhe fytyra e tij gjithmonë e këndshme, ndonëse ai është i vjetër tani. Kjo ndodh sepse ai është përkushtuar bindjes. Shpirti i tij është lëshuar në vullnetin e Perëndisë dhe nuk ka asnjë përkujdesje në botë. I mbushur me dashurinë për Zotin, shpirti i tij sodit atë. Ai që mbart brenda tij qoftë edhe një mas të vogël hiri, do të nënshtrohet me gëzim të çdo autoritet. Ai e di se Perëndia sundon si në qiell edhe mbi tokë dhe vendet e nëndeshme. Mbi atë vetë dhe problemet e tij, mbi çdo gjë në botë dhe prandaj ai është gjithmonë i qetë. Njeriu i bindur e ka dorëzuar veten e tij në vullnetin e Perëndisë dhe nuk i trembet vdekjes, sepse shpirti i tij është mësuar të jetojë me Perëndinë dhe e do Perëndinë. Ai ka prerë vullnetin e tij kështu, as në shpirt dhe as në trup, ai nuk është i turbulluar nga konflikti, i cili torturon të pabindurin dhe kokfortin. Njeriu me të vërtetë i bindur e urren vullnetin e tij dhe do atin e tij shpirtëror, dhe për këtë ai fiton lirinë të lutet Perëndisë me një mendje të pashqetësuar, dhe shpirti i tij është i lirë, pa ndonjë pengesë apo ndalesë për të soditur Perëndinë dhe për të prehur në atë. Për shkak të përulësisë së tij dhe lutjeve të atit të tij shpirtëror, ai shpejt do të arrijë në dashurinë e Perëndisë. Mënyra jonë e jetesës është e thjeshtë, por kërkon dituri. Nëna e Perëndisë i thashën Serafimit: "Vendosi atyre murgeshave bindje, dhe ato do të jenë të bindura, të mençura dhe të matura, dhe do të jenë me ty dhe pranë teje." E shikoni se sa i thjeshtë është shpëtimi, por dituria ka nevojë të mësohet nga një përvojë e gjatë. Zoti e do shpirtin e bindur dhe atje ku Zoti do, ai i jep shpirtit çfarëdo gjëje që ai kërkon Perëndisë. Si dikur, ashtu edhe sot, Zoti i dëgjon lutjet tona dhe plotëson kërkesat tona. Përse etërit e shenjtë e radhitnin bindjen mbi agjërimin dhe lutjen? Sepse veprimet e përpjekjeve shpirtërore pa bindje ushqen burjen, ndërsa rishtari i bindur po bën thjesht çfarë i kanë thënë dhe nuk ka rast që të mburr veten e tij në çfarë ai po bën. Për më tepër, njeriu i bindur e ka prerë vullnetin e tij krejtësisht dhe ka vëmendjen vetëm tek ati i ti shpirtëror, prandaj ai është i lirë nga çdo kujdes dhe mund të lutet me një mendje të pashqetësuar. Kur një njeri jeton në bindje, mendja e ti është e rëmbyer krejtësisht e Perëndia dhe te porosit e starecit të ti, ndërsa njeriu që se nje bindjen është i shqetësuar me të gjitha gjërat dhe me mendjen e ti është kritikues ndaj starecit të ti dhe kështu nuk mund ta sodis dot Perëndinë. Njoh një murg, në të cilin bindja kishte vënë një barë të rëndë. Ai kishte dhuratën e lutjes së zemrës, dhe Zoti i dha atij lotë që të vajtonte për të gjithë botën, dhe igumeni i tha atij: "Kjo të është dhënë për shkak të bindjes sate." Bindja e ruan një murg nga krenaria. Për bindjen ai merr dhuratën e lutjes dhe hirin e Shpirtit të Shenjtë. Kjo është arsyeja që bindja radhitet mbi agjërimin dhe lutjen. Sikur ëngjëjt të kishin ruajtur bindjen, ata do të kishin vazhduar të ishin në qiell, duke kënduar përjetësisht lavdinë e Perëndisë. Edhe Adami, sikur të mos kishte qenë i pabindur si ai, ashtu edhe fara e tij me atë
do të kishin mbetur në parajsë. Por edhe tani është e mundur të rifitohet parajsa në përmjet pendimit. Zoti na do shumë me gjithë mëkate tona, vetëm nëse ne i përullim vetë vete tona dhe i duam armiqtë të tanë. Por, a i që nuk i do armiqtë e ti, kurrë nuk do të gjej paqe, edhe si kur të vendoset në parajsë. Dëgjuat pjesë nga libri i Shën Siluanit.